Ashtu si edhe në Gurin e Zi, tashmë edhe në Bërdicë, mjetet e bashkisë së Shkodrës janë në terren për pastrimin e mbetjeve urbane. Administratori i Bërdicës i shoqëruar nga kryetaria e bashkisë ka bërë publike disa prej zonave më problematike në këtë zonë. Qysh në marrjen e detyrës së re është imbenjimi kryetarit të bashkisë, e cila në momentet e para e trajtoi këtë problem shqetësues për zonën e njësisë administrative Bërdicë. Këtu kemi grafikisht kemi të përcaktuar edhe pikat kryesore ku do të bëhen shpërndarja e kazanave për mjetet urbane. Nga ana e saj, kryetaria e bashkisë së Shkodrës, Voltana Ademi, është shprehur se kjo është një ndërhyrje emergjente që bën bashkia me fondet e saj për pastrimin e zonave më problematike. Ne kemi angazhuar mjetet që janë në dispozicion dhe në pronësi të bashkisë së re të Shkodrës, mjetet që i kemi vënë në dispozicion në të gjithë territorin e këtyre njësive administrative, përmes një plani të koordinuar me administratat e njësive administrative. Rasti i Bërdicës është një rast i parë i një shembulli të mirë të bashkëpunimit me komunitetin. Është kryer transporti në landfill dhe duke pa nevojën e madhe që ka për këtë shërbim, ne kemi filluar me një ndërhyrje të parë me vendosjen e kazanëve për gromullimin e mjeteve, sidomos në qendrat shëndetësore e para ku ka edhe qarkullim më të madh dhe pranë shkollave ku ka edhe aty një nevojë shumë të madhe edhe për çelitet dhe me çështjen e sigurisë së mjetit dhe fëmijëve. Por zonja Ademi ka edhe një mesazh për gjithë qytetarët. Është e domosdoshme që të kontribuojmë për një menaxhim të mirë të mbetjeve urbane. Që do thotë që sa më shumë të ndihmojmë, edhe personalisht, duke bërë të mujtën që ti transportojmë si duhet, me pak financa, jo shumë, absolutisht, ne mund bëjmë shumë më shumë se sa ekziston sot. Që do thotë që nëse kemi një ambient më të pastër, kemi ujë më të pastër, kemi tokën më të pastër. Jetojmë më mirë, kemi turizëm më shumë, kemi ekonomi më shumë. Jetojmë më mirë në familjet tona. Një mesazh kuptim plot që na vjen në përgjegjësi të gjithëve, sepse mjedisi është pasuria e gjithëve ne dhe gjithë duhet ta mbrojmë.